Я ты сам. Окей. Kur bjeri gongu, apo të mështë? Atere, Riket falenderoj shumë që më përzjodhe ndër potencialet për të fituar këtë Big Brother. Ndonë se unë nuk kam hyrë me këtë loj egoje këtu brënda. Si që kam shprehur që në fillim, unë jam në Big Brother për të kaluar kohë, për të hequr mendjen, duke qënë se kam patur një vit vështirë jashtë. Dhe duke ndjetur këtu brënda, dit pas dite, po shikoj se si funksionon, po shikoj lojën e secilit, dhe gjithashtu fakti që unë kam hyrë këtu brënda, duke qënë se jam karakter lojcak, i qëndroj dhe unë lojës time. I dëgjova që të gjithë me radhë, kështu që paka shumë jam dakord me secilin koment nga secili potencial lideri dhe fituesi që mund tjetë këtu në Big Brother, por ajo që unë do doja ti mshoja, gjë që nuk e pashe dhe ajshta ceknin të tjerët, është durimi. Unë mendoj, e tha, si doj që tjetë, nuk, po, unë mendoj se gjëja që është më rëndësishme në një lojë dhe në një eksperiment social, është durimi dhe të të përqëndruarit edhe të të mos dalit nga vetja. Kështu që unë mendoj për vete se e kam këtë lojë karakteristike, duke qënë se jam dhe karakter indiferent edhe nuk i marë gjërat aq personale kur jam në Big Brother. Unë e di ku kam hyrë dhe në këtë shtëpi nuk është se jetë, me thonë, ku luan dhe loz pisët apo ku di unë sësi, ti ky je dhe jashtë. Absolutisht jo, unë mendoj se këtu ndajnë gjërat me një fije të hollë, por ndajnë. Ndahet personi që është njerëzor, që nga mënyra si ha, që nga mënyra si e ndan bukën me tjetrin, që nga mënyra se si e pi kafen e mëngjesit, që nga mënyra se si bën shaka dhe rin dhe qetësohet, në karakterin e lojtarit që pastaj futet në interpretim dhe futet në personazh, gjë që është shumë e theksuar te Egla gjithashtu. Për mua, unë jam Roza, që jam me zemër të madhe, që jam shumë bujare, që kam sensin e humorit dhe që gjithashtu përtoj, kur e thotë edhe Heidi, unë e kam karakter të timin këtë që nuk ishtë jam indiferente, e thonë ndryshe përtoj, por në karakterin lojtar, si e quaj vetën karakter mediatik, jam nga cmuse, jam të provokoj me pyetjet, me lojën, që të shose si mund të përgjigjet tjetri apo tjetra. Për mua këtu është një loj nervash, edhe në këtë loj nervash, për mua është i duruar, i fituar, i shpreja e madhe. Por si do që tjetë, në fund të ditës, unë pata dhe një përplasje dje me Sarën, dhe... Doja mos të zinë. Ok, në regull, unë pata dje përplasje me një banore këtu të kësaj shtëpije, dhe në këtë rast, unë vetëm për keq interpretim të një gesti, absolutisht, që për ulem dhe kërkoj falje. Nuk është era parë që unë kam kërkuar falje në këtë shtëpi, sepse mund kemi patur raste që jemi keq kuptuar nga të tjerët, dhe si që thuet në të gjitha gjuhët të botës, dhe falë në fajet tona, si kurse ua falim dhe ne fajtorve tanë, mendoj se në fund të ditës, sa do që lozim se cili të regon shpirtin e ti, me anë të durimit, apo me anë të nervozizmit, se sa del nga vetja, ti aty del në vetë vetën tënde. Loja është loj, por Big Brothers eksperiment social këtë ka, të shtyn në lojën tënde, ku ti del në ato pikë pastaj që ti është vetë vetja jote. U mendoj se karakteristikat e një fituesi të Big Brother, duhet jetë një njeri që e ka leadershipin, duhet jetë një njeri që në debate nuk ka nevoj dhe nuk kërkon ndihmë apo mbështetje nga banorë të tjerë për të hedhur në mbrojtje. Maksimumi, duke qënë se këtu sy për sy transformohen situatat ashtu si i leverdis se cilit apo si do se cilit i dëgjoj për veshin e vetë, mendoj se vetëmja përkrahje që unë e shoh të logjikshme në Big Brother është në rolin e dëshmitarit, kur ti thjesht je një pale tretë aty dhe i thua palës të tretë ore ishe këtu, ishte kështu si qa u tha si pas teje, pastaj për mbrojtjen apo për sulmin, se cili u mendoj karakteri liderit dhe i fitusit duhet të jetë vetë, i vetëm si fitues.
nuk je karakter lideri për mendimin tim nëse ti kërkon mbrojtje apo mbështetje nga të tjerët. Për mua lideri i del ballë gjërave vet, sulmon bam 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 vet dhe ndërkohë ruan dhe qetësinë. Kjo është diçka që unë e vlerësoj tek një fitues i kësaj shtëpie. Ndonse nuk e kam këtë lloj egoje që të jem vet, sepse siç e kam thënë, nuk të kam ardhur për të hequr mendjen për plazhin. Thank you.